Europa mund të shkatërrohet. Ish-kancelarja Angela Merkel: BE nuk do të mbijetojë pa kufi të hapur. Europa mund të shkatërrohet. Ky ka qenë parashikimi i zymtë që ka bërë ish-kancelarja gjermane Angela Merkel në prezantimin e librit të saj me kujtime të titulluar Freedom. Ish zonja Hekurt ka thënë se shtrëngimi i politikave të migracionit dhe kufijve në nivel kombëtar mund të kërcënojë seriozisht mbijetesën e Bashkimit Evropian, duke komentuar lëvizjet e fundit Berlinit për të kufizuar fluksin e azil kërkuesve. "Nuk besoj se mund ta luftojmë me vendosmëri migracionin e paligjshëm në kufirin gjermano-austriak ose gjermano-polak. Gjithmonë kam qenë në favor të zgjidhjeve europiane", tha Merkel, duke komentuar masat e miratuara së fundmi nga kabineti kancelarit Friedrich Merz. Masat e reja, të cilat u programuan nga ministri i Brendshëm, u prezantuan nga ministri i Brendshëm gjerman fillim të majit, ndalojnë përgatitjet e kërkesave për azil të të gjitha kufive tokësor të Gjermanisë. Kjo është një kthesë e mprehtë nga politika e hapur e vitit 2015, e cila u zbatua më pas nga Merkel. Përjashtime bëhen vetëm për fëmijët, gratë shtatzana dhe kategoritë e tjera vulnerabël. Merkel vlerëson se ky vendim vë në pikëpyetje lirinë e lëvizjes brenda BE-s dhe stabilitetin e zonës Schengen, e cila lejon udhëtimin pa viza në shumicën e shteteve anëtare. "Nëse kjo praktik vazhdon, mund të dëshmojmë shpërbërjen e Europës", paralajmëroi ish kancelarja. Politika e dyerve të hapura e Merkelit e vitit 2015 u kritikua ashpër kur më shumë se 1 milion refugjat hynë në Gjermani gjatë krizës së emigrantëve. Sot Gjermania mbetet destinacioni kryesor për azil kërkuesit brenda BE-s. Vetëm në vitin 2023 u paraqitën më shumë se 237.000 aplikime, një e katërta e totalit në nivel të Unionit. Kancelari aktual Friedrich Merz premtoi të shtrëngoj kontrollet kufitare gjatë fushatës përpara zgjedhjeve të parakohshme të shkurtit, në një kohë kur Alternativa për Gjermanin, AFD, e krahut të djathtë ka parë një rritje të fortë të mbështetjes për politikat e saj anti-migracion.